I shefi shërbimit, Vishaj Azi, Likë, pak para largimit nga detyra drejtësi, ka dërguar në prokurorinë e përgjithshme një dosje të madhe për trafikun e drogës në Shqipëri. Po. Unë nuk kam pasur asnjë njoftim deri më tani se e ka bërë formkazini apo e ka çuar si ka për informacion. Ka çuar një dosje me informacion, e cila shërben besoj si ndizje për procedime penale për një numër jo të pakët njerëz, sepse ky informacion ka qenë edhe në pozyrë. Në çdo qark, ku e ka çuar? Në prokurorinë e përgjithshme. Përveç kësaj, të gjithë prokurorët e rrethave, edhe drejtoria, edhe drejtoria para mund të ketë 10 ditë para dorëgjes, ka qenë diçka afër 10 muaj, 7 muaj. Pra, edhe drejtoritë e policisë së qarqit, edhe prokurorët e rrethave, të gjithë kanë pas informacionin e shish se kush janë oficerët e policisë dhe njerëzit që merren me trafikun e drogës. Çfarë është duke bërë në këtë strategji ku unë gjykoj që edhe prokuroria e përgjithshme ka rënë në gratë e ministrit të brendshëm Fatmir Xhafaj. Pse them këtë? Në një shpikur dosjet, letëhetohet kushdo që ka konsumuar një vepër penale i çdo lloj partie qoftë. Unë s'paku s'bëj kompromis pra si lloj hajduti. Pa boj. Kanë dalë tani rrugët, pronat, ministri Xhafaj sapo lajmëronte në zonë diçka online, që do ketë arrestime javën tjetër për çështje pronash. Pse bëjnë këtë? Për ti ku pikrisht ka këta kallëzime për drogë, sepse të gjithë drejtorët e policive, të cilët e kanë pas informacionin në zyrë dhe kanë pasur dieni se kush janë njerëz që merren me trafik droge, duhet të ishin sot persona në hetim. Edhe prokurorët për mos veprim, prapë do të ishin persona në hetim. I gjithë ky, ku do të gjejmë gjitha prokurorët që të ore kanë pas informacion? Ka lënë gjurmë ajo shkres. Ti e ke aty s'ke vepruar. Kjo nuk është teori. Po nuk kemi kapacitete më pas realisht. Kapacitete? Po çfarë bëjnë ata? Zoti Çollaku. Ka prokurorët i kishë zën Rama, i kishë zën qeveria. Prokurorët. Më dëgjoj duke përmendur Ramën. Kush i ka më prokuror? Më dëgjoj duke përmendur Ramën. Do ta përmend Ramën, ka kanë vend bon për Ramën. Nuk do ta lë, do ta plotësoj dëshirën. Më që tha për Ramën. Kemi dosjen e Zivrakës. Aty është prapë Rama. Pse nuk e ka thirrur prokuroria e përgjithshme Olçi Ramën? Pse nuk e ka thirrur Vanjush Dakun? Dosja të cilit që në dhjetor ishte gati për mas arresti, nuk e di se me çfarë magjie majoranca arriti ta frenojë dhe mos ndodhet kjo.